kemi me folë për kujdesin dalje kurës e për juve që të pak të në pak ku e kaloni në TikTok ose në Instagram, po besoj që në herë nuk ka pas shans pa ju dalë Anisa, të të në dhunë këshila për lëkurën, a mësafiri e më për sot është Anisa Mekulja Nirës, mirë se erdhe, është knasi që të kom këto. Faleminderit shumë për ftesën. Të kena që herët në shta, po besoj që nuk e kite loqë. Jo, mërë, ta më puna. kemi me folë për diçka që unë menoj që është shumë e rëndësishme, pa dalim moshe, se pa dalim gjinie, po du me thonë. se ekziston ajo farë ai menimi ose paragjykimi që skin care ose kujdesin ndalë kurës është veç për vajza, po është diçka shumë e përgjithshme nëse mundemi kështu në përgjithësi me folë si rutinë ose si diçka të cilën duhet mi kushtu rëndësi. Po që ashtu është, po besoj që na qikat jena ma herët fillojnë a mu marrë me grem, ma ndej na detyrohet në shta mu marrë edhe me kujdes lëkurës, se nëse nuk përdor grem, për shambull, s'ki nevoja as me largu, s'ki nevoja as me pas një lartë, ta një lidhët njona me tjetërën, e merë një lartë, jo të vynë hidratus, jo një SPF, e të djemët, pa tjetër që është shumë e rëndësishme të dy gjinit, po neve mdo këtë pak si na detyrohet e kena ma kushtimesht me përdor. Djemët për pos nëse ka nëjherë nëj problematik, nuk është që jënë qaqë shumë të kujdeshëm, zakonisht e kom vrejt, ka plot që kanë rutina dhe që është shumë sani mirë, po zakonisht ata që kanë probleme me akne ose kanë një problem specifik. Po. Është pa dallim e rëndësishme për të dy gjinit, sidomos kjo rutina bazë një lartë, një hidratus, një SPF, që në mbron, thjesht në hidraton lëkurën edhe në mbron prej djelet. Po, apo më kalzon të që shë keni skrejt këtë rukëtim, je një make-up artist të certifikume, je beauty consultant, i influencon plot e plot njerëz në përmjet videove tua, shpërndon edhe, po menoj, shpërndon edhe përvoja tua personale, balafacimin me problemet e lëkurës. Qysh ka një skrejt këtë rukëtim për ty? Një që ashtu ka njësë edhe për mu që të regova që për shumicën e vajzave, tu e përdor grimen edhe ma ndejën lidh gjithë njona me tjetërën. Se për shambull fillova me u grimu edhe vendosha, kalosha direkt të grime, të pudra e langshme, të korektore, edhe ma ndejë e shisha që kam nevoj edhe për një hidratim shtesë, ose kam nevoj për diçka se nuk pëmren, bashkë ashtu që është une pëdu. Edhe nuk e që kom pas qashtë shumë një huri, po ka dalë ka dole, edhe fillova të përdor një hidratus, tani me qka me ljargu grimen, tani jo pe marë edhe një ljarës matë but, jo ku ka edhe që kësërom, ma ndej, që shtuja ka një sfilime, se nuk e që unë kom fillu mu grimu, dikon ka fillimi i vitit parë në shtonë shkollë të masme, ta ma në kështë të mu grimu ma në përdiqëmëri, edhe pse kom pas një BB krim, edhe syti kom seksu ma shumë, po kom fillu në ato hapat e para. Edhe ma ndej e kom pas lëkurën shumë mirë, nuk e që kom pas, nuk e që ma ka detyru me përdor një rutinë, veç pse kom pas problematikat lëkurës. Po ma ndej, ajo puberteti si duket ma i vëndshëm, edhe ma ka imponu një farforme me fillu me një rutinë pak ma strikte, edhe me pas një huri për ma shumë produkte. Jo veç ato bazë që shtash, po edhe produkte trajtuse, tani tu lexu ma shumë, jo ko ka që, do më thonë është pak si problem edhe atër edhe tash që veç shë, kish shumë informacione, edhe sidomos në gjuhën angleze, po shqyqër tash e mbo edhe në gjuhën shqipe, edhe kish shumë informacione, sa që ti do shme hi me lexu për me po sakt qka po duhet ty edhe cilat përshtatet ma shumë ty, po ndërku edhe tu i eksperimentu se tu më suduru, tu i provu edhe vetë, me thonë. Pa. Edhe mandej, qaq shumë mbledha informacione, të lexu, të provu produkte, edhe të indoma ndej muhabetet me shoqe, edhe të zgjeru edhe të indoma ndej edhe me ndjekësit e me. Qështu ka fillu ka dal ka dalje, fokus një janë fillem, kur i kom doa këshillat e mija ka qenë me grem, të pas parasysh që e kom edhe profilin ma profesional që e mbështet grimen, po e kom pas që ko është një zbrasti edhe është faq një interesim jashtëzakonisht i madh, edhe për pjesën e kujdesit lëkurës, edhe mandej kështu ashtu sot e kësaj dite unë nuk i ndaj, nuk me bo një grem pa e bu kujdesin e lëkurës, shu që kom thonë pse jo mi lidhë të dyjat edhe me tregu pak ma shumë masi veç ka interesim edhe ju ndimë njerëzve. Po, po e përmend tash edhe një me kove të fundit o bo, po menojo për hap te për shumë, që to produkte, që to krejt informatat për didalin produkte të reja, në herë në anë e më kërë më shemë mu, thëtë, o, oh, qika ja me një sapun e këna laftyrën edhe e kam pas shumë mirë, unë po, nuk e dip se po jo në probleme. Unë menoj që ka të bëj shumë me mënyrën që shna rriteme, që ta shë kena një rutinë shumë atë shpejt, mendoj që për para jo në ushqy shumica shumë ma mirë, se që ushqemi na, kam pas ma shumë ko me hungërën shpe, që është sani ma i mirë që mund është me bo, edhe e kam pas në shta, nuk e dina,
sidomos ndo ko që e stresojnë a shumë, a shumë vetën. Së po thëmë që ba përpara s'kam pas stres, e bire kam pas probleme në është ta ma shumë se na, po menoj që jeta ma dinamike e ka bo që na mos me pas që shumë ko edhe gjithmon e kena ajrin ma të ndotën, viruset jenë ma të shprejhona, që shke edhe puna pandemisë, mu për veti puna e viruset shumë ma ka që regullu, dhe me thonë, lëkurën, shu që menoj që ka shumë faktor që përna ndikojnë, po, tu mos e haru gjithë që prapë se prapë nuk bën edhe shumë me tepru me produkte dhe me një rutinë. Tash, me mujtë me gjithë një mes, nështëta jo, mi pas 10 hapat kujdesit lëkurës, po asë edhe një që kam pas për para. Një farmesi që edhe mos me na marë shumë ko, edhe mos me shpenzu shumë, po me mirë mbajt lëkurën qëtë sa kena na nevoj. Po, për kretë ato vajza dhe gra që janë duke në ndëgju, po besoj e dinë dhe kretë at some point me një pik njëtën e ty në kam pas një telashe me lëkurën. Njëte kam pas edhe unë, edhe veç kom fillu me i përdor do produkte të cilat për një kod shkurt caktume për shambull më kanë bu mirë shumë, po kanë lëndo pasoja afatgjate të lëkura. Qysh mundemi me thjeshtu, ose qysh është ajo rutina ma e thjesht për dy tipat lëkurës ose tre, e ndryshme, e thot, ose e kombinume, a ka diçka që ndryshon për njëna tjetrës? Pa tjetër që zakonisht baza, për shembull një lars, mendoj që një lars i but i bën mirë krejt lëkurave. Zakonisht lëkurat akneike ose shumë të ndryshme kanë tendencë me marrë një lars që është shumë i fortë ose shumë përtharse dhe me bu atë gabimin që më përdor shumë shpesh, që kanë një herë dëmtojnë barierën e lëkurës edhe shkon të na u përkesu lëkura ma shumë se sa që na ndimon. Unë për veti vetë, para se me fillu Accutane, e kom pas në rutin një larsh që ka pas në përbërja acide. Po, një larsh si me një larsh but nuk ka bën as një herë. Nëse shkon me një larsh që ka acide, që zakonisht është ma ka lëkura e ndërshmë ose mikse, veç do të me pas kujdes që mos me konë shumë irritus. Mandej hidratusi është paka shumë prej tipit lëkurës, të më thonë po folim për bazën, prej tipit lëkurës se mëna me thonë që një hidratusi për shtatët krejtve, po zakonisht, po kthejnë apet e lëkurat e ndërshme, une për veti vet i kom ik hidratusit për para, se kom thonë jo se une e kom lëkurën e ndërshme dhe s'kom nevoj për një hidratuse, po mbo të halama e ndërshme. Edhe kom shku të e boat gabimin që e kom përtha lëkurën ma shumë, derisa e kom kuptu që kure përthojnë a lëkurën, ajo është në një farë stres dhe paniku që na pjahekim krejt elasticitetin, lakështinë dhe yndyrën, shu që mbi prodhon yndyrë, që neve mos menau edhe pse yndyra dhe hidratimi nuk është një të san, të ashtë nasë të prodhojnë a hidratim trupi, po yndyrë, kështu që shkon edhe mbi prodhon yndyrë për shkak që na e thojna. Shu që është mirë me përdor një hidratus matë hollë lëkurat e yndyrshme, matë plot lëkurat e thata. Edhe SPF-i është shumë personale, ti për e rëndësishme, po personale qëfar teksture e preferon. SPF-i mjafton me të mbrojt, edhe që ajo është roli tina kryesor, nuk ka nëj farë trajtimi tjetër, po që trajtimi vetëm edhe kryesore është me të mbrojt prej djelit. Mande i lidhe njona me tjetërën se normal që kur nuk dëmton djelit, nuk plakësh. Do me thonë nuk plak është ma shpejt se sa që ke pas mu plak. Nuk të... jo, nuk të theksohen shenjat që i ki të kuqe, shkojnë me kalimin e kohës dhe me një rutinë të zbe, po nuk të theksohen hala ma shumë prej djelit, ose nuk të shfaqen njollat e kafta që janë si dëmtimi djelit. Edhe krejtë më varet është krejtë personale prej teksturave, po është mirë me njoflë kurën tonë dhe me pa që shpenin të rahat. Se unë e mëj me të përshambull me të rekomandu një rutinë të thonë, oke, okay, e lëkurë e ndryshme, po të rekomandoj krejt diçka atleta, tekstura, atin është aki qef me pas një shkëlqem ma shumë në ftyrt, pëlqen aja. Shë që është shumë individual, edhe është mirë me i përshtat, po ka shumë produkte që janë të përgjithshme dhe që mundësh me gjithë vetën. Si do mas tash të na, mendoj që ma herët e kena pas ma fështirë me pas qasjen produktet mira edhe ekonomike, po me cilësi shumë të lartë. Tash pe kemi ma atleta dhe po besoj që në treg, po mundemi me gjithë për se cilin tip lëkurës, për se cilin preferencë diçka. Po, është e vërtetë edhe kur e përmend larsin në butë edhe unë kam pas të lëshe që tranzicionin se pa bu shumë shku mu nuk mu ka dokë që jo të mu pastru lëkura te për zore kam pas me u adaptu me balm kështu me kse lars të buta ose me bu këtë double cleansing atë flasim edhe për double cleansing po. Sa është e rëndësishëm? Unë nuk e kom ditë ma herë do më thonë për herë të pare pa ta pa një lars vajor diçka i brendit Koran që ka qenë, do më thonë K-Beauty sa të në shumë a për para me kujdes lëkurës, edhe sa i përket
E pa ta këqyr me mani lartë, e pa ta po aqëta, okej, okay, une jom grimu gjithë të me thonë, edhe përsho te i për e që deshme mu do, këse ajo ka qenë si vaj, të shumë e që deshme me qitë të mëtyre, dhe thesh, alja kura e me ndërshme me qitë vaj, ku me ditë qka ka me ndodhë. Edhe po ashe qita në ftyrë, te i për letë ma ka i grimen, edhe në momentin që ka pas kontakt me ujnë, si krejt lartë sa 2 orë që i kom provu dhe rritash, jo në këthyn të rajtë qumshtit, edhe mandej e kom bo me lartësin e butë, ose lartësin me acide, qëfar edhe që e kom pas në atë moment. E përdori vështë që nëmruam edhe prej atër që të monu ka që e kom dërprej, ma ka thjeshtu shumë, do me thonë rutinën e pjesës me largu grimin, se unë e kom pritu, se e kom bo paqare, se do me thonë edhe nësë si jom kujdes në shtapë lëkurën, s'ko mujt nesër mu ly për mi grem, kështu që jo. E kom bo paqare. Ama, kom pritu shumë kër e kom pas me ato pamukat e vogla dhe me ujnë micelar, se mu, do me thonë, për pas që me të shani ko shumë gjatë, tu e fërku lëkurën, edhe unë e kom lëkurën ma sensitive, mu skoqke, mu irritojke, mu nuk mu ka përshtat, edhe ma ka thjeshtu tepër, do me thonë, tash mu prej qasaj kohës, tani kom shku tu provu larsat ndryshëm, tu provu formula 3, se për shambull ka qenë vajor, ka qenë form të balmet si gjalp, ka qenë, do me thonë, teksturat të ndryshme, po une, qëta shem vratu me një lash që është shukrejt si vaj, edhe mu ka përshtat tepër, edhe nuk moj tash me paramenu pa të edhe kur nuk jam e lyme, që kam e SPF, e përdore, se e kom po një problem që shfaqet shumë, që është për shambull une nuk grimona, po e përdore, kom fillu me përdore SPF tash, edhe shumë kom po efekte ansore, kam fillu për shumë, njërës që më kanë tregu, kam fillu me më mbyllë poret, ose kam fillu me më shfaq pikat dzizat vogla, ose kom e donet të mbyllëna. Moj me thonë që dikon shumica e SPF-ave jënë water resistant, të me thonë resistant ndaj ujet, edhe kure lojna me një larës dhe butë, aje largën pa pasërtit me bazë ujore, do me thonë djersën, grimin edhe SPF-in që nuk janë rezistant ndaj ujet. E saj përket yndyrës, grimet rezistant ndaj ujet, SPF-it rezistant ndaj ujet që thashtë që janë shumica, i largën veç lartë si vajor. Edhe sa do i mirë më konë qaj SPF, qaj kreme faktor mbrojt, normal që kuna grumbullohet në lëkur e ke qitë sot, nesër, mas nesër, ma ndeja ajo lëkura e mërë si papastërti, sa dhe e mirë që është, e mërë si një papastërti edhe reagën cash në dajsoj. Shu që e kompo që ka edhe për ata që nuk grimohen për qesin e SPF, edhe ata që e ka lëkurën e ndërshme, edhe ata të thotë, të më thoni për shtatët krejtve se lërë si vajor këthejet në draj qumshtet edhe shpëllat shumë letë. Të më thonë është, edhe sa herë ju thëmë për shambull, kur folje me shoqë ose në shpe, ose kur folje me ndjekset e mija, gjithëm, gjithë që shtenin i larës vajor, se kështu do këtë, okej, okay, larës, apë edhe ne masajon një minutë të shpërlon, që ka mundet me bo, ama është diçka që për një me ndronë komplet rutinën edhe e pastron qashmi lëkurën pa e tho, so që ti qka do që të vendosë, so do serumet e koncentrume, kremat e koncentrume që i ki, një farforme e rrit efikasititin se ta mën dhe përtoj në lëkur që ashtu që shduhet. E nuk e që e kena një shtres diqka që nga ka met, nga i krema diqka, dhe veç i vendosin për mi edhe ato munën me penetru deri me një pik, po jo që ashtu sa duhet për me pas efektin maksimal. Po, e kjo që po thuti krejt komplet edhe unë me përvoje di që ashtu ashtu e kom... Një vjati ka anaj sanë që kom fillu me larës vajore dhe nuk e hjeke prej rutinës. Mandej nuk mund është nuk mund është se nuk një është që e ke lafë tyrën që shdo është. Përveç këtyre produkteve bazë, që të hidratus, larësat, SPF-i, ka dhe plot serume. Tash, unë kom një ma për para për vitaminën C, kom një për do serume, ose qka do të thjeshta mirë, po kanë dollë ose kanë ardhë në shumë serume të reja. A mundemi me i kategorizu, dyqysh ato acidike ose qysh është puna e serumeve, ku ndikojnë? Serumet janë diçka trajtuese, është diçka shumë më e koncentruar se sa kremat, po të flas prej eksperiencës që ato që i kam provu. Po. Edhe munden me undon rreshta dy kategori shumë të mdhaja, se serumet janë specifike dhe mujna se cilin me ndonë kategorinë e vetë dhe nën kategorit e veta, për nështë ta dy pak ma të mdhaja që janë serumet qetësuse dhe trajtuse. Të më thonë ato qetësuse që e qetësojnë lëkurën, e hidratojnë, e ushqejnë, e forësojnë barjerën e lëkurës, edhe ato trajtuse. Trajtuset mundën me qenë për trajtime specifike të ndryshme, për shambull anti-rudh, anti-njoll, anti-akne, e ato qetësuset mundën me qenë për hidratim, për forcim të barjerës, për qetësim të lëkurës, edhe
se rumi është diçka që mund pëlqen shumë, po të tregova që pa e pas se zakonishtën tona me shkute diçka që është shumë trajtuese, shumë e fort, edhe me një efekt që na jep shumë shpejt edhe menjëherë. Po që shukena qef, nësë kena durim vesh. Menjëherë me na me pa rezultatin. E zakonisht gjithë ju thonë pa e pas një rutin bazë, ka të shtojna një serum se sa do i mirë me kun, ka nevojë edhe për një mbrojtje, ka nevojë edhe për një hidratim. Për një shoqëri. Tash varet për çka ka nevojë lëkura jote në momentin që ti e mbron, e hidraton edhe e pastron. Një përbërës shumë i famshëm që e ka përfshi komplet rjetin të na momentalisht është vitamina C. Mm-hmm. Edhe mund pëlqen personalisht shumë, momentalisht nuk jam të e përdor për shkak që nuk më lejohet me përdor shumë aktiv. Mm-hmm. Nështë agati heq, veç kom kalu veç të këto qetësuset hidratuset, po është diçka që e transforman shumë lëkurën në atë aspektin e një shkëlqime, edhe një fakt që më kam pëlqy shumë për vitaminën C është që e maksimizon mbrojtjen ndaj SPF-it. Se krejt e kom pa që kanë tentu, jo të na, po në përgjithsi, kanë tentu me apliku vitaminën C në mbrojtje, për shkak që kanë qenë disa publikime që e bën lëkurën më të ndjeshme ndaj diellit. Mm-hmm. Edhe kjo ka ndodhur momentin që ti e ke aplikuar vitaminën C dhe e bën më sensitive ndaj rrezëve të diellit, momentin që nuk e aplikuar SPF. Po në momentin që ti aplikon, edhe për që ata po preferohet mu apliku në mëngjes, e maksimizon mbrojtjen ndaj diellit për pas efekteve që i ka që e jep një shkëlqim në lëkurë, që ndihmon me unifikimin e tonit lëkurës, e një trajton tonin e lëkurës, ndihmon me njollat kafe, edhe me shenjat mas akneve, po kryesisht mas shumë me njollat kafe. Diçka që e kom pa që e luni rol shumë të madhë, është përqendrimi që e ka vitamina C, edhe forma që e ka. Nuk po them që gjithçysh forma e pastër e vitaminës C është më e mira edhe, po duhet me ditë me përshtat për lëkurën tonë. Zakonisht lëkurat shumë sensitive shkojnë te ndaj derivati vitaminës C, e lëkurat që janë më normale, do të thonë ato shumë sensitive, se kjo nuk është ndaj far produkte shumë i fortë. Ato që janë më normale që nuk janë shumë sensitive, kalojnë në një formë pastër që është forma që mas nështë mas shpejt i jap rezultatet. Edhe zakonisht përqindja për pas rasteve specifike, dhe më thonë që janë shumë sensitive ose janë ma të skuqën ose ka naj problematik për shambull tharje tepërt ose ekzem ose qëto diqka, për pas këtu në rasteve që nuk pi përfshi, zakonisht përqindja e formës pasër që është vërtetu që ka mas shumë të rezultat, është dikon 10-20% në këtë interval. Pa. Edhe është mirë se qështu të i pa përqindje, të i pa këto, ka njerë përshkojnë atë direkte një që u bo virale, edhe së përna përshtatët edhe përdërzome në atë produkt, skalit e qëfar brendi është. E të e pa shtu që ka shumë mundësi që, okej, nëse që e së tu ka përshtat forma pasërt, mundet me tu përshtat një derivat, nëse nuk tu ka përshtat që e përqindje, mund është me kalu në një përqindje ma tol, po me kohën është ta në qëtë interval, ose me kalimin e kohës tu rritë toleranca lëkurës, me kalu në qëtë interval që pse jo me pas, do me thonë, maksimum efektet e një përbërësi ose një po, qësh është vitamina C. Kur po mënohemi bile me u mënu po, ta manë qëtu. Mëndej është një përbërës tjetër që ka qenë shumë virale dhe për... Une nuk e kom ditë, po e kom pa që për një me ka pas, si me thonë me drejt që ka shku viral, që është sërume me një acinamide. Mm-hmm. Edhe ajo është për balancime në indyres, do me thonë une nuk e kom ditë që mundet me egzistu një produkt për pas, do me thonë mos me përthashum lëkurën, që të ndihmon me balancime në indyres, që mandej i kua benefitet e veta shumë të ndoja, po që nuk e thonë lëkurën, dhe ta ndihmon që lëkura me qenë normale. Si do mos tash gjatë verës, zakonisht lëkurat e ndryshme, son vetë kom qenë lëkure e ndryshme derivon, si do mos gjatë verës mbyjnë dyrosja na pengon, unë nuk më isha pengoj ke edhe mu grimu, ose e kisha të nevojshme, me apliku një fixing spray ose një setting spray, për ditëshmëri, që unë zakonisht nuk e aplikoj, ose kisha të nevojshme me reapliku një pudër pluhur ose kompakte, gjatë ditës, për shkak me e një farë forme me matifiku edhe më udoka shto lëkura edhe grimi ma fresh edhe ma i fresk, tjo që e ke apliku për shambull mëngjes. Po. Me shtin një serum me një acinamide në rutin, si do mas mëngjes, kur ki mu grimu, ose thjesht veç ki me dalj, për nuk dorë me pas në bijin dyrosje, edhe me pas teksimin shumë të marë, të madhë të poreve, pjesës këto zakonisht ose pjesës balit, është një përbërës shumë i mirë. Mandej ato hidratuset, se gjithë i lojnë aty qysh anash, gjithë bohën virale, produktet trajtuse, e hidratuset i lojnë anash, po edhe me pas një lëkur të thot, është problematikën veti. Po. Shu që acidi hialuronik edhe pse është acet, është nuk ka të bëj me
ato ahat, bëhat, domethënë është hidratues për dallim prej acideve tjera, guxon me u vendos në lëkurë të lakcë, edhe pse penetron më thellë, është veç më mirë për lëkurën, veç e hidraton edhe ushqen më shumë. Ose disa serume tjera që janë qetësuese. Mandej trajtuesit që ndoqët më të famshmet sa i përket akneve, pikave të zeza, janë ahat edhe bëhat. BHA është acidi salicilik, AHA është për shembull glikoliko, laktiko, mandeliko, edhe janë trajtuese dhe janë, domethënë, shumë të mira, janë eksfolius kimik, që pak a shumë e kanë zëvendësuar që tash eksfoliusin fizik. I kanë benefitet shumë të mira, po janë domethënë si ndrojt të kremës ose të serumit ose trajta të langshme, jo eksfolius fizik që nuk na e dëmtojnë hiç barrierën e lëkurës. Së përpara kena anu ma shumë ka eksfoliusit fizik, ka scrubs, larsa me scrub ose thjesht si scrub që ka qenë mask ose çka do që është, po ajo e ka efektin e mirë, po sa mundet me penetru do me thonë thell, nëse krasojna me një eksfolius kimik që dhe përtan thell në lëkurë, edhe nuk e dëmton barrierën e lëkurës, unë gjithë i preferoj eksfoliusat kimik. Se zakonisht më bëhet kjo pyetje, a i preferon fizik a kimik? Sot që si kam përdorur fizik, se kam provuar shumë sene për çato, bazë të eksperiencës edhe flas, po i preferoj më shumë kimik edhe e shoh shumë rezultate të mëdha prej tyre. Po, një sen që unë nuk e kuptoj, hiç nuk ose nashta nuk kam lexu, hiç s'kam lexu, po edhe nuk e kuptoj. Është puna, po, është puna e retinolit, edhe këtyre po më duket ekzistojnë do lloje të ndryshme. Apo më kallzon një herë për gjithmonë. Të marr. Unë çera të anisme për dora jote. Tregoj. Unë e kam një retinolin, edhe tash po vjen një produkt on trag retinal. Edhe unë thash, sigurt janë tu e shqiptu ndryshe, se është retinal edhe qaq, ku me dy që për shqiptoj kanë ndryshe, her me O, her me A, po është i njëjti san. Ato janë të dy atë acide retinoike, po nuk janë i njëjti san. Janë një familje, po retinolit i duhen dy hapat konvertimit për me njoft lëkura, retinolit duhet veç një. Që e bën retinolin pak ma të shpejt dhe pak ma të fort në efektin që e ka. Sa ku mujt me ledzu edhe sa e kom provu edhe vetë, është një antirudh shumë e fuqishme, por që është edhe një anti-akne shumë e fuqishme. Zakonisht promovohet edhe është ma e njoftën për këtë pjesën e antirudhës, si për bërës, ose serum, krem, qëfar do trajte që e merë, antirudh, mirë po e kam pa që një mënë edhe shumë e trajtimin e akneve, për shkak që, të më thonë, e bën regenerimin e qelizës, edhe është shumë sen i mirë. Zakonisht nuk dihet prej cilës mosh me anisme përdor, po shkojnë për një antirudh, ama nëse ki probleme, unë për shembull i kam veç 22 vjet, po e kam provu retinolin, për shkak se kam pas probleme me akne, pak më të forta që nështë nuk kam ujtë mi trajtu me trajtus pak më të butë ose me përbërë që janë ma për këto akne të adoleshencës. Është kështu një produkt që e ka një farë filozofie në vete edhe mënyrën së që që aplikon edhe në fillem do këtë kështu pak e pakapshme dhe pak si shumë e fështirë, së është një përbërës i fort që lëkura do të mësu me ta. Për dallim, që shtash për vitaminën C, për shembull që guxojna me përdor ditën nëse vendosim SPF, produkte që janë retinal ose retinal, nuk përdoren mëngjes, për arsye se në kontakt me diellin aty ne ju hup efekte. Dhe kena veç atë efektin që nështë a irritan lëkurën se bën ma sensitive, por nuk ka asni efekt të mirë që e ka, për shkak që tash qysh se unë nuk di me ta spjegu kështu në terma shkencore se pak ma, po qysh e kom kuptu për veti, po ta të regoj edhe ty që i hup efekti i vetë në kontakt me diellin. Kështu që përdorët veç në mramje. Edhe zgudzon për ditë, po më doket me përdor. Në fillim jo, ka raste që dikush e përdor edhe për natë, po do të me fillu gradualisht me mësu lëkurën, edhe lëkura me e toleru retinolin në këtë rast, po të flasë për retinolin që e kom provu edhe vetë. Do është me fillu për shambull 2 herë njavë, edhe gradualisht tu e shtu për shambull 3, 4, deri në çdo natë, se për me pas efektin maksimal, do të me u përdor çdo natë, po për me mri deri aty, do të me shku shumë gradualisht. Do të gjatë asaj kohë me pas shumë kujdes hidratimin, se një efekt anësor të thonja që e përjetojmë gjatë kohës kur e përdorim ato, është tharja lëkurës, fillim, deri sa të mësohet lëkura me to, edhe është faza përgjë që zakonisht njerëz e ndërprejnë me një herë kur fillojnë me përdor. Për arsye se nuk zakonisht mendojnë që një produkt
si që është retinoli ose për shambull si që janë acidet eksfoliuse, po i për përkecojnë lëkurën për shkak se pju dalin akne të reja ose puqra të reja ose pju përkecojnë gjendja e lëkurës që e kanë. Nuk është që ndodhë, edhe unë e kom, ju kom tutë që saj, edhe sahar që kom pytë ka thonë, po një herë i nëzirë krejt edhe mandej e bën efektin e vetë. Për para, do me thonë banatore, ose kure kom pyt nëjë farmaciste, ose dikon. Edhe mire kam pasë, se për një ma faza përgjë, njët si faza që e përshpejton rigenerimin e lëkurës, edhe papastërtit, edhe kitë që ato që i kena pasë në lëkurë, që për shambull kam pasë me na dalë akne, brenda, tre mujve, por neve nuk na u kishin do, që ashtu shumë ke, se na kishin dalë, 2-1 ditë ose 1-1 ditë ose brenda një periudhe shumë gjatë kohore, ajo periudhë përshpejtohet shumë edhe na dalin brenda 6-8 javë maksimum, faza për zgjatë maksimum e 8 javë. Nëse zgjatë ma shumë, atëherë për një me mundet produkte mos me të përshtatë, ose ki munges hidratime, ose ki diçka që tjetër që lëkurës nuk pi përshtatët. E është pak... Ashtu nuk t'jep shumë vullnet në fillim, për shembull, produktet hidratuese dhe qetësuese me një herë e dallon ose me vitaminën si një shkëlqim pa ta dhon me një herë që e përdor nuk bëhet. E me këto pak demotivon që po kalon lëkura në qatë fazë, apo funksionon, as po funksionon, ka njëre hupe dhe besimin, sidomos kur jetu e provu një produkt për herë të parë, kështu që është mirë me duru qatë fazë me t'i kalu, se për një mamë andej është një transformim shumë i madhë, një lëkura qoftë për antirudh, qoftë për sidomos për akne, se ajo nuk të shkakton akne dikun që ti se ke pa zonë problematike, nuk o që i qatë akne ose pikat, komedonet e mbyllona ose pikat e zeza dikun që ti nuk i ke pa. Zakonisht janë zona që ti i ke pa problematike, qoftë qëto mujtë e fundit, qoftë para një vjetë, edhe thjesht të përshpejton rigenerimin edhe sjell një lëkur ma të shëndetshme, po të i largu një arato që kam pas me natale, ma ndejtu e bo punën e vete, që me pa edhe na me sy. Pastrim për nga brenda. Qashtu mujna me qytë nëse thjeshtësojnë ati për shumë. Nëse tepër. Anis, po këthena prap të kjo pjesa e shpallosjes e krejt rrugtimit ton me plot mira ndjekës që i ki që thandej në për rjetet sociale. Nuk e hezitu asë një herë mi të regu problemet që i ke pas, nuk ke qitë filtera, kur ke dalë pa make-up edhe ke të regu që unë jom të kalu në për qëtësen, që shto jom të e trajtu që kjo pëmbën, që kjo së pëmbën. Edhe para do kohë e ke bo një video që kur s'ke që kur s'kemi provu. S'ko me përdor, edhe jo, edhe jo, po. S'kemi përdor Accutane, e ta shke fillu me përdor, po apo nga tregon mua dhe krejt ata që jonë të nga ndëgju dhe nuk e din se qka është Accutane, pse ke fillu me përdor, a ka pas do një efekt dhe a rekomandohet, po menoj, po rekomandohet edhe prej dermatologve, por... Puna e filterave nuk e di pse më ka kalu të skincare dhe të gjendja lëkurës, të më thonë, qëllimi jam s'ka pas zbaj me ish faq. Jo që këm tash një mshif, po s'ka pas të bëj me shfaq gjendin e lëkurës që e kom. Fokus jam ka qenë të ajo që se unë e kom fillu në rrete sociale me shfaq pjesën e grimit më shumë, që ajo ka qenë tema kryesore. Edhe këm tash me shfaq një grim që ashtu që shdokët, që ajo ka qenë esenca kryesore. Edhe nuk kom kur gjo këndër përdorimit filterave, po, kur do që i përdor, po unë e kom tash me shfaq që ashtu që shdokët një grim, si të unë, si të dikush, pa filtera, pa me pa të amën, se mës me i pas... pritë shmërit krejt ndryshe, jo për grimerat e tjerë, po thjesht për vete. Kone kom grimua në syt, ose qështë kom bo në grimin, kom pas qef më dog, si me syt lirë dhe sa ka mujt me kap kamera pa filtera. Tani o lidh dhe me thonë edhe me pjesën e lëkurës, me teksturën, edhe me krejtat pjesë. Une kom qenë, jo vesh me qatë video që po thute, po kategorikisht kondër përdorimit të banave si që është Accutane, edhe mu ka forcu qatë shumë a i mendim që nuk e përdore, të e pasa e normalizume është të na. So, është si një ban e tash s'ka ban thjesht nështë apo si naj vitamin, thjesht me përdorës e naj suplement dietik që veç e mbështet ushqimin që jetu e hunger, edhe qa që kom pasa është të normalizume, sa që mu veç mu pjekën kryu, jo, nuk është kështo, është tepër barën e fort, edhe drejt me të regu që është të është, nuk është qaq e thjeshtë dhe nuk është qaq e letë sa e ka normalizu, nështë e ka normalizu ma shumë se që duhet. Ma mirë thomë është mutut si one, se sa me normalizu qaq shumë se është një barnë që duhet pa tjetër me u konsultu me mjekon, dermatologon, edhe për mu ka qenë, do me thonë, sani i fundit që unë e kombo, nuk po thom që rutinat e mija nuk kam pas sukses, se ka një herë njerës të ma keq kuptojshin që rutinat që i kom përdore dhe që i kom rekomandu,
tu i përdor, tu i pa rezultatet e mia, nuk kam pas sukses. Kam pas edhe shumë se uni kam pas problemet shumë atë ndoja me gjendjen e lëkurës. Po, ka qenë diçka prej branda që mu, nëse e kam pas mirë një muj dë, mas dy muje një avë mu ka qmend. Edhe, dyqysh, thjesht nuk do isha mu. Isha e kam, sa kam mujt me produktet dhe sa kanë mujt me ndimu produktet, më kanë ndimu te për shumë. Po, dësha mja dhonë edhe një shtys, njërë që me luftu një herë për gjithmonë qëtë problematik, se sa do që unë e kom kalu letë, ka pasë edhe raste që ka ndiku shumë edhe në gjendjen emocionale. Pa të shemë. Si do mos kur njerëzit edhe nuk të kursejnë, vazhdimesht prej komente vone di që e kanë me të mirë, po është një farë presioni pësi që e kurtojnë, provoj e qëta, provoj edhe qëta, provoj edhe qëta, edhe di që shumë njerëz edhe ju ka ndimu, po jënë disa njerëz specifik që i një edhe në shoqërinë time, që për një me i kam provu krejcanet, edhe është një farë forme si ngarkesë për ta, me mi thonë, provoj edhe qëta, provoj edhe qëta, e pse s'pe provojnë qëta, në një farë forme të të kriot një paragjykim që te nuk kujdesesh për lëkurën në momentin që e ki një lëkurë akneike ose një lëkurë ma problematike. Sështë heqe, vërtit. Ose që i përdorë gjithësysh produktet e gapume, ka njërë dosh me luftu për branda. Me rekomandu, edhe pse pi vet nuk e rekomandoj pirjen e Accutane, edhe pse hala nuk kam diçka efekte anësore, po për një me është një barn, është form e vitaminës A, do me thonë, ose derivat, ose se nuk jam të lezu qaq, se në momentin që kom vendos me pi, kom marë krejt informacionet e mundshme, që kom dasht mi marë, edhe kure kom marë vendimin, kom thonë, nuk kom e lezu mu, edhe kure kom dame ndjekësit e me, kom thonë që s'kom e lezu mu për efekt ansore, se e kom shty, është pun me vjetë, do me thonë, që mu ma kanë rekomandu me pi. E kom shty një koti për shumë gjatë, derisa unë e kom pa që i kom provu krejt, qka unë e menoj që ka, nuk e dija ka diçka që s'kom provu, po. Edhe e kom menagju që atë sa kom ujtë me menagju me një rutinë, edhe ka ardhë kua që shtash me adhone dhe një shtys, po nuk është qaq e thjesht, as nuk e promovojnë rjetët sociale, kom qenë shumë e dymene, a me ndo, a me ndjekësit, a mos me ndovic, për shka kështoj që mos me normalizu dhe mos me thonë njerësit, po e ka pia njësa, pas ka efekt për pia dhe one. Se one kom kalun shumë hapa, kom provu shumë sene. Ka njerë shkojnë direkte që ajo që jetu e buqtash edhe e pinë. Une prapë thomë, është diçka shumë rëzikshme, është diçka që gjithë mund do të mu monitoru. Të më thonë, po nuk më isha mos me ndo, se mu do kësi mos me konë reale me ndjekësit e me. E ndoj, po gjithë ma atë pjesën që janë shumë suplemente që do është mi marë, jënë rezike shumë të mdoja që do të mi pasë parasysh, kujdes jashtë da kënështë shumë të madhë, analizat, gjdo muj, konsultimet me, po. Si me mjekun, si me dermatologun, si me mjekun familjar, do me thonë ka te për shumë sene që do të mi pasë parasysh, une jëm të e pi edhe jëm të e nda si rukëtem, po halja nuk jam... Edhe nuk besoj që kam rekomandu në ere, po hala nuk jam në atë pikën, se unë jam të e pi që veç që 2 muj, kështu që kjo pijet për një kod gjatë, edhe mund të me pas ma vonë efekte ansore, kështu që me ta dhoni për mbledhe se qysh po nina, ose qka, qysh po ka efekt, nuk muj me dhonë, edhe nuk jam të e dhonë asë rjetët sociale, tu pa të bo, po është diçka që ju kësha thonë me pas shumë parasysh, edhe mos me shku direkt të zidhja ma e shkur, se ka disa që për shambull e bojnë një analizë të kurës, ndryshojnë rutinën që e kanë edhe shojnë për mistem, ose po. I bojnë analizat hormonale, e shohen një qregullim hormonal, bashkë me endokrinologën ose me mjekun familjar, e diskutojnë, kalojnë terapi ose qka do, të më dhona e pjesa që sështë e emja heq, po, e zgjidhen qyshe zgjidhen, edhe e shohen që nuk ka qene nevojshme më marë një hap qash forca është Accutane. Pa dyshem, pra. Atëherë, krejt që dojnë me i hiksa rrugë, mu konsultu sigurisht me profesionistë dhe nëse vesh nuk kanë zgjidhje tjetër, me vazhdu atëherë. Anis, për mu ke shumë knaci kjo bisedë, se kom suplët sane që si kom ditë, dhe kom folë për sane që unë i kom qafë dhe jam shumë interesume për to. Një përmbledhjet krejt kësoj, që te e bon, atë bon muni mirë krejt që kësan që e bon edhe gjdo dit e merë telefonin, vendos me bo një video, me nda një rëfe, me nda diqka me krejt ndjekësi tu, atë ndjenjen që ekipo më interesan. Unë e boj me shumë knaci edhe nuk e kom nëj far obligime, do më thonë po me dhe, bo, nuk moj knaqna, e shia i shumë, e kom shiu gjithë edhe kur i kom pas për shambull veç ndjekësit shëshnin, edhe kom bo fotografi, jo do mos dëshmëresht video, e kom shiu shumë edhe më pëlqen sa që e ndi knasi është pjesë për ditëshmëris tamë edhe pak diçka me mungu, se ka një herë pauzoj, se ki nevoj, po e shoqë që nuk jam shumë e përmbushën.
Atëherë, po më vjen mirë, edhe unë kam e vazhdu me ndje krejt ato video, krejt ato këshilla, po besoj edhe shumë prej atyune që jonë të nangu. Faleminderit për këtë bisedë, e që kovë më bartë, akohemi në herë me të qka tre, po besoj shumë për ftesën. Shumë knatësi. E dëgjues të dashur, ishte kjo biseda me mysafirën time për sot. Kemi folë për kujdesin ndaj lëkurës për shumë sene të rëndësishme, e na po vazhdoj me Inner City Blues kongën, pas të cilës kthehemi me pjesën e mbetur të emisionit.